Shikues të News, ju përshëndes. Jemi së bashku si çdo ditë me mua Eser Sula për të njohur parashkimin e motit për sot dhe nesër në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Baltiku dhe pjesë të Europës qendrore do të përfshihen nga një ciklon i fuqishëm me rreshje të shumta shiu dëbore dhe stuhi të fortë ajere, ndërkohë gadishulli skandinav dhe pjesa e Europës lindore paraqiten me rreshje të dëndura dëbore, ndërsa gadishulli iberik, Apenin dhe pjesa e Ballkanit, po ashtu brigjet e Egjeu dhe detit të Zi paraqiten me motë të kthjellët dhe temperatura relativisht të larta. Jemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë. Sipas Meteoalp, vendi paraqitet me motë kryesisht të kthjellët dhe vranësira të pakta. Pasditja sjell shtim të vranësirave kryesisht në zonat malore, lindore të territorit shqiptar, por pa rreshje. Temperaturat do të luhaten nga -2 deri në 16 gradë Celsius. Era fryn nga lindja me një shpejtësi 35 km/h, duke krijuar kështu dallgëzimin në brigjet e tare të ulët. Jemi tani me kushtet e motit për sa i përket rajonit e Europës për ditën e nesër. Me pjesa më e madhe e Europës përfshihet nga moti vranë dhe rreshje shiu dëbore për shkak të një cikloni të fuqishëm në veriperëndim. Rreshje të dëndura priten edhe në Britaninë e Madhe dhe pjesën e Europës qendrore, ndërsa Alpet priten me dëbor të dendur. Gadishulli skandinav, Apenin dhe pjesa e Ballkanit do të vijojnë me motë të qëndrueshëm. Jemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesër. Me sipas Meteoalp, paraditja pritet me motë të kthjellët në të gjithë vendin, ndërsa pasditja ruan kthjellimet edhe në pjesën bregdetare, ndërsa zonat e tjera priten me vranësira të lehta dhe mundësi dëbore në verilindje. Temperaturat do të luhaten nga -1 deri në 17 gradë Celsius. Era fryn me një shpejtësi 30 km/h, duke krijuar kështu dallgëzimin në brigjet e tare të ulët. Shohim tani temperaturat minimale dhe maksimale sipas Meteoalp për vendin dhe rajonin. Ky ishte parashikimi i motit për sot dhe nesër në vend dhe Europë. Falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.